Mirë mërma, shikus në ndëruar, jemi në emisioni Zëri Politik. Shikus në ndëruar, si që dim, zjedhet e parakoshme lokale në Komunë Preshevës, jam barë të më 24 djetor, ku ne përsëri po këthemi, ku pas 5 javëve të mbajtur zjedhet, përsëri do të kemi rizjedhe në njësi numër 5. Me gjithatë, pas kësaj periudhe 5 javore, ishte një kohë shumë e gjatë, por me gjithatë ishin edhe procedurat asisoj se kishte edhe pas përfundimit të procesit zgjedhor të 24 dhjetorit, kishte edhe ankesa nga subjektet politike rrëth procesit zgjedhor. Me gjithatë, më në fund, pas gjithatë o procedimet Komisioni Komunal Zgjedhor, është vendosë që dita e djelë, pikrishë më 28 janar, do të ketë rundin e dy të zgjedhe, ku në këtë të djele do të votohet vetëm se në njësin numër 5 këtu në Preshev. Me mua në studio kemi tëftuar kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, Zotin Ragmi Mustafa. Zotin Mustafa, mirë mbrëma dhe mirë serat. Mirë mbrëma dhe mirë së gjetë. Shikus në ndëruar, gjatë këtë emisioni do të bisedojmë për Partinë Demokratike Shqiptare. Kjo është emisioni i rezervuar, kushtuar dhe vazhdimi i fushatës, ashtu si që është e reguluar edhe me ligj, se subjektet politike edhe në rundin dytë kanë të drejtë të bëjnë fushatë mediale për të informuar edhe qytetarët edhe elektoratin e tyre rreth procesit, po edhe për ditën e diellë se si do të shkojë procesi zgjedhor. Zoti Mustafa, një faleminderit për kohën, ku ju si subjekt politik ditën e diellë me 24 dhjetor, po kthehemi plot 5 javë mbrapa, dhe si e keni vlerësuar, ku është paraqitja e parë juve pas zgjedhjeve në studio, si keni vlerësuar proces zgjedhor të 24 dhjetorit? Atëherë, fillimisht do doja që të falënderoj skajshmërisht çdo votues Partisë Demokratike Shqiptare që me devotshmërinë dhe besueshmërinë më të madhe të mundshme kanë votuar numërin 2, kanë votuar për Partinë Demokratike Shqiptare. Falënderimet në këtë drejtim u shkojnë dhe gjithë aktivistëve të Partisë Demokratike Shqiptare, kudo që janë në teren, aktivist dhe shtabe lokale të vendvotimeve përkatësisht në ndegve të caktuara, por edhe grupit organizativ brënda selisë partisë që me një përkushtim që zakonshëm kanë punuar dhe kanë arritur një rezultat konsiderueshëm për Partinë Demokratike Shqiptare. Këtë po e bëj sepse prej 24 dhjetorit e këtej nuk kem pas në një qasje ose prezentim para televizionit sepse ndodhën paragullësit numër ta brenda vendvotimeve të saktuara në teritorin e komunës Preshev dhe duke pritur gjithmonë rezultatin e gjyqit administrativ në Beograd, nuk kemi vendos që t'japim do një opinion ose do një deklarate cila do të ishte në kundushtim me vendimet e gjyqit. Dhe këtë drejtim, datë 24 dhjetor, ndodhën zgjedhjet lokale të parakoshme në komunën e Preshevës, me që rast konsiderojmë se këto rezultatet arritura për gjithë garuesit në këtë fushat parazgjedhore, në këtë fushat që ishte gjerë 24 dhjetor, morën hisën e tyre, përkatësisht besueshmërinë e qytetarit, besueshmërinë e sovranit që ju dha në masë konsiderueshme se cilit sa u takon. Por është shumë e natyrshme se prej fillimit të fushatës parazgjedhore këtej, prej datave cilat ishin të caktuara për zbatim në fateve ligjore për zgjedhjet lokale të parakoshme, ka pasur një seri ndërhyrjesh flagrante të basë dhe vetë shtetit në këto zgjedhje që është absolutisht e palejushme, është e patolerueshme, dhe në këtë drejtim këto rezultatet të zgjedhjeve lokale të parakoshme të datës 24 dhjetor, Partinë Demokratike Shqiptare kanë zgjerë përfundimisht si fituese morale
e zgjedhjeve të parakoshme të datës 24 dhjetor. Them këtë sepse përska një ndarje shumë thellë që psoi Partia Demokratike Shqiptare duke filluar në dhjetorin e vitit 2016, pastaj gjatë vitit 2017 ndarjen e jo më pak se 10 këshilltarëve nga grupi i këshilltarëve të Partisë Demokratike Shqiptare të zgjedhjeve të vitit 2016 të prillit dhe mbetja me vetëm 4 këshilltarë në anën e Partisë Demokratike Shqiptare bazë Bërtham, u krijua një dyshim i madh se është në ekzistim e sipër apo jo. Këta 10 këshilltarë nga 14 që ishin larguar nuk tërhoqën pas vete më shumë se 500 vota. Dhe këtë drejtim është shumë e natyrshme dhe e konfirmuar edhe matematikisht se Partia Demokratike Shqiptare është fituese morale e këtyre zgjedhjeve. Dhe këtë drejtim konsiderojmë se pas gjitha ankesave që ishin në gjyq administrativ në Beograd nuk ka punuar si pas meritokracis ose liqëmëris që është e shkruar në ligjë, por ka pru vendimet përshkruara me 2-3 faqe duke sorolatur në për nene ndryshme si të ligjit për administratë publike, si të ligjit të zgjedhjeve të ngjashme dhe më në fund bie vendime politike cilat janë të formës së prerë dhe nuk lejojnë akoma më shumë për ankesa në nivele më të larta të gjyqësisë, sepse janë afate ligjore dhe është shumë normale që këto të mos jenë të lejueshme për më tepër, por megjithatë ka pasur keq përdorim të jashtëzakonshëm në vetë strukturën e gjyqit administrativ në Beograd. Unë dua të vej në pah vetëm momentin e fundit këtë të vendvotimit numër 5 që do të përsëritet në qytetin Preshev. Janë ndarë disa gjykatës në gjykatën administrative për ta shqyrtu ankesën e se cilës parti politike që ka shkruar një kundërshtim. Dhe aty ishin prekur vendvotimet numër 2, 4, 5, 7, 8 dhe vendvotimi numër 16, madje dhe vendvotimi 32 në vendbanimin Miratoc. Por një gjyqtar hedh poshtë kundërshtimin dhe run validitetin e zgjedhjeve të 24 dhjetorit në vendvotimin numër 5 me kohën vetëm gjerë në ora 14 që është votuar. Ndërsa gjyqtari tjetër pranon kundërshtimin e një subjekti tjetër politik dhe aprovon që tani të përsëriten. Kjo mund përkthehet edhe matematikisht kështu si kur një matematician të shkruaj se 2 plus 3 është 0 dhe në letrën tjetër ose në dokumentin tjetër një matematician tjetër thot 2 plus 3 është 5 dhe cilit për këtyre duhet të besohet? Cilit për këtyre dy duhet të besohet? Dhe është absolutisht në ndikimin politik dhe në ndikimet të jashtme dhe gjyqi administrativ në Beograd. Po me gjitha te, ne jemi mësuar, jo më pak se një shekull shqiptarët, që balafaqohen dhe të përbalen me vendime gjyqësore të cilat absolutisht nuk përkasin me ligjin, absolutisht nuk përkasin me kushtetutën e Serbisë. Dhe në këtë drejtim, këto gabime dhe vendime të cilat janë dëmt politikës shqiptare këtu, pa dyshim se gjithmonë janë të sinkronizuara, të fabrikuara, madje dhe janë të përgatitura nga autoritetet më të larta qendrore në Beograd. Mirë, Zoti Mustafa, si subjekt politik, atë fushatën që e keni realizu, e pritët jo këtë rezultat, apo keni pritur edhe më tepër? Realisht, pritjet kanë qenë që Partia Demokratike Shqiptare sërish të merë 14 ulse më së paku në Kuvendin Komunal Komunës Preshev dhe pas datës 24 dhjetor. Kjo është pa nga entuziazmi i madh i votuesve kudo që kemi zhvilluar fushatën prej dere në derë, prej vendbanimi në vendbanim, prej nëndegje në nëndegë. Me gjitha te
ditët e fundit ka pasur një ndërhyrje flagrante të industrisë së blerjes votës dhe nuk janë kursyer asnjë nga metodat më të paskrupulta të blerjes votës në gjitha vendbanimet nga ana e alternativës për mashtrime. Sepse po konfirmohet përfundimisht edhe një herë dhe për të thënë herë se ndryshimi nuk po ndodh, por mashtrimi po ndodh. E para është se nga buxheti komunës një sasie e zakonshme mjeteve mbi 270 milion dinar, përkatësisht mbi 2 milion ose afër 2 milion e gjysë euro, vetëm për 2 muaj janë ekzekutuar nga buxheti komunës. Dhe këto padyshim duke shku në adres të kërkesave individuale për shitblerje të votës. Duke dhënë gjerë edhe në shtylla betoni elektrike, cilat nuk janë absolutisht as kompetencë për shtetit vendor, aq më parë e ndërmarrjes publike Moravica. Sepse vetëm në përmjet ndërmarrjes publike Moravica, pas sistemin e prokurimit publik, pas sistemin e rregullueshmërisë së furnizimit me shtylla elektrike, gypa betoni të dimensioneve të ndryshme, dhe këto gjitha janë dhënë pas një kriter. Shihet në këtë drejtim në rishikimin e buxhetit fundit që ka pas komuna Preshev, diku mbi 45 milion dinar ndërmarrja publike Moravica merr subvencione vetëm prej komunës. Gjë që nuk ka ndodhur kur, kur nuk ka qenë më shumë se 15 milion dinar. Dhe këtë drejtim është shumë e qartë se gjitha këto subvencionime që i dhënë ndërmarrjes publike Moravica janë shërbyer për shitblerje në mënyrë industriale të votës nga qytetarët. Dhe pse duat konfirmoj se mashtrimi po ndodh akoma më shumë dhe po konfirmohet, sepse tani ke në çdo lagje të qytetit Preshev stogje pllakash betoni, të cilat nuk janë vendosur në rrugë dhe të cilat gjithsesi nga furnitori ose kompania janë paguar nga ana komunës. Shë përskaj shtëpive banimi, në çdo vend banim, shtylla elektrike betoni të shtrira në tokë, pse ato nuk ngriten në këmbë? Pse ato nuk vendosen dhe përqësit elektrik kur do të ngriten në këmbë dhe do të bani ose do të zëvëndësonin shtyllat e vjetra? Kur i bie ndërmend që komunat bëjë investime për elektrodistribucionin e Vranjës? Sepse është obligim i elektrodistribucionit të mirë mbaj gjithë këtë sistem elektroenergjetik që ka në teritorin e komunës Preshevës, sepse për këtë paguan qytetari shpenzimin e energjisë elektrike, në këtë çmim janë të kalkuluara dhe shërbimet që i kryen elektrodistribucioni për mirëmbajtjen e rrjetit elektroenergjetik. Dhe tani gjithë ato shtylla që janë diku mbi 25 milion dinar, mbi 200 mijë euro, të cilat janë investuar në teritorin e komunës Preshevë dhe janë të shtrira në tokë, cilat mund t'i merë kushdonë, mund t'i stërshet, mund t'i marrë dhe t'i vendosin në vende jo meritore dhe këtë drejtim ose për nevoja individuale të familjeve. Këto stogje të krijuara të pllakave betonit, të shtyllave të betonit elektrike dhe gypave të betonit gjithashtu për cilën e ujrave atmosferik që janë të vendosura gjithandej, është dëm i plot i buxhetit komunës. Buxheti komunës nuk është vetëm i antarëve të një subjekti politik që ka kryetarin në kryesaj, por është i gjithë qytetarëve të territorit komunës Preshevë. Dhe këtë drejtim gjitha këto janë pa asnjë lloj projekti, pa asnjë lloj dokumentacioni teknik dhe këtë drejtim janë segmente të cilat janë shfryzuar për blerjen industriale të votës, duke përfshirë këtu dhe subvencione të konsiderueshme që janë dhënë fondit për qëllime humanitare në komunën e Preshevës, i cili pa kritere me lista të qytetarëve, me lista të votuesve, janë shpërdarë gjerë në ditën e zgjedhjeve mjete edhe atë në shumën jo më pak se 15.000 e më tepër dinar
për familje, që nuk kupton se në këtë rast ishit të garantuara një numri konsiderueshëm i votave nga ky segment, që ishin jo më pak se 2 milion euro të inkorporuara eksaktësisht dhe kryesisht për blerjen industriale të votës, madje dhe fondet të tjera që ka përdor alternativa dhe që janë fonde enigmatike, fonde për cilat nuk jepet në këtë segment asnjë përgjegjësi e kërkujt, madje dhe qendra e solidaritetit gjithashtu e inkorporuar gjerë në fund në këtë sistem, dhe unë konsideroj se pak vota ka marrë. Është dashur si pas këti sistemi dhe këtyre miliona euro të dhëna në këtë vëndbanim fare të vogël teritorit komunës Preshev të mbërri më shumë se 32 ose më te për vënde ose ulse në konvendin komunal komunës Preshev, sepse kjo nuk ka ndodhë në njëherë, absolutisht nuk ka ndodhë në njëherë që të ndërhyjet në këtë formë dhe përpiqen që ndërkohë të ndërtohet një pushtet ekskluzivisht politik mbase me një cilësim ose vlerësim akoma më të egër se në kohën e komunizmit. Dhe ky është një pushtet i diktatorës i cili nuk i jep llogari sovranit sepse nuk ka një sovran që ka votuar me dashamirësi dhe që ka votuar një program, por është një sovran cilin e ka keq përdorë në mas konsiderueshme pushteti i përkohshëm i alternativës për mashtrime. Zotë Mustafa, ju gjithë këtë paraqitje që e bënët në këto moment, për zgjedhjet e fundit që u mbajtën dhe dërgimi i pllakave betonit, shtyllat elektrike, me gjithat, gjatë mandatit ju kur keni udhëheqës si kryetar komune, ishit kritikuar pikrisht nga APN-ja se Partia Demokratike Shqiptare në krye me Zoti Ragmi Mustafa po dërgon plaka betoni, po dërgon, kjo ishte kritika e zgjedhjeve 2016-ës. A mund në thoni në bëni qëfar ka dalu qeverisja juaj nga kjo e organit përkashëm Zoti Tarifi? Kjo ka një dalim shumë malë, sepse ne kemi dhënë plaka betoni, por si pas një programi dhe projekti të kuvendit komunal, komunës Preshev, i miratuar në propozim të këshillit komunal i cili ishte shumë i detajuar. Pa u vu plaka betonit në sipërfaqe toksore dhe që është në interes të lagjes, nuk ka mund të paguhet asnjëherë dhe kur nga komuna Preshevës. Për dallim nga kjo, përveç se është dashur që të vehet plaka betonit në sipërfaqe të rrafshat në tokë në rrugicat e lagjeve, është dashur një komision tre antarësh të verifikoj i përbërë prej tre partnerve të koalicionit. Dhe këtë drejtim, ata kanë qenë autoritetet të këshillit komunal komunës Preshev. Ndërkohë vazhdimisht ka qenë angazhuar inxhinieri i ndërtimit, i cili ka dalur dhe ka matur sipërfaqen toksore të pllakëve të vendosura. Pavarësisht se çfarë vendimi ka pru këshilli komunal në ndarjen e plakëve për rështruarjen e rrugicave në lagje, për sipërfaqen e caktuar, ajo është dashur të matet. Dhe në këtë drejtim, as një metër katror i plakave të betoni nuk ka mund të shkojnë në përrobore të familjarëve. Tani, kemi një sigurit, me një sigurit madhe mbi 50% të plakave të betonit të cilat janë donuar qytetarve, janë vendosur në përrobore, që është skajshmërisht e palejushme. Qëfar dhe të bërë një? Skajshmërisht është e palejushme. Dhe kjo është për të gjykuar shumë rënd, sepse nëse një familje në teritorin në komunës Preshevës, komuna i dhuron plaka betoni për obor, pse të mos i dhuroj se cilës familje? Sepse në bugjetin në komunës kanë hise të gjithë qytetarët e teritorit komunës Preshev. Dhe kjo form, pa as një plani, pas një programi, pas një konfirmimi, dhe sot e kësaj dite, edhe 5 javë pas zgjedhjeve të qëndrojnë stogjet e plakave të betonit në përtrotuarin qytetin e Preshevës, duke ju dhënë familjarve të kryetarit komunës, madje të drejtorit për fondit për punë komunale, madje dhe autoriteteve tjera,
dhe në vendbanimet e tjera teritorit të komunës Preshevës në çdo fshat këto i sheh. Shtyllat e betonit elektrike, sidomos ato janë të shtrira gjithandej. Kur është dashur me punu, unë e kuptoj se ka qenë edhe presion i elektorit, ka qenë edhe presion i qytetarëve, sepse tani janë zgjedhjet dhe jo tani do ta marrim jo kur. Por kjo është një shkelje e rënd ligjore. Kjo është një shkelje e rënd ligjore dhe në këtë drejtim mu për këtë ata vitin 2016 kishin sjellur revizionin shtetëror nga qeveria në Beograd për të kontrolluar dhe për të pa rregullshmërinë e ekzekutimit buxhetit që ka menaxhuar Partia Demokratike Shqiptare bashkë me partnerët e koalicionit në krye të komunës kur kam qenë unë. Por për 9 muaj punë të revizionit shtetëror të buxhetit të komunës Preshev nuk kam mund gjen asnjë vërejtje. Tani le ta thirrin. Tani le ta thirrin dhe le të bëjnë burra dhe ta thirrin revizionin shtetëror dhe thonë e kontrolloi këtë ne që kemi bë. Sepse kanë qenë gojën plot. Ja tani ka ardhur revizioni dhe do ta shihni se çka do të ndodhë dhe si është ekzekutuar. Asnjë lloj gabimi as më të vogël nuk është gjetur, sepse është punuar në formën absolutisht ligjore dhe gjithçka ka qenë dokumentuar dhe punuar në mënyrën absolutisht si është ligji. Kjo formë e ndarjes, unë nuk e di, u është të porositur nga shteti, bën ti ça dush, me këtë vetëm se duhet fitosh, ose nuk e din fare, nuk janë tokë bukës, se nuk janë në komunë, por gjykojnë akoma më shumë se janë në për institucionet të organizatave jo qeveritare në fonde humanitare apo të ngjashme. Dhe në këtë drejtim janë përfundimisht gabimet të rënda të cilat pa dyshim se kanë dëmtuar në mas konsiderushme bugjetin e komunës Preshevë. Po mirë, atërë, zoti Mustafa, se e shpegoni, zoti Arifi ka deklarua dhe publikisht edhe në media se është një bugjet edhe ne ja u kemi këthy qytetarëve këtë në format ndryshme, në plaka, betoni, në shtylla, për arsye se ka qenë një qeverisë e zonjës Ardita Sinani me ndarjen e subjektit ju e lërë për dëshë që kanë qeverisë dhe kanë është grumbullu një bugjet për rrët 2 milion e gjysë euro që ka qenë edhe kohë e shkurt që s'kanë mund të argjojnë edhe këtë e kanë shfrytzu të t'ja kthejnë të qytetarët. Ato mjete, zoti Arifi ka deklaru se kanë përfundu në duar të qytetarëve. Dhe unë pajtojmë se ato duhet t'i kthejnë qytetarëve. Në formë të mirave materiale, por komuna, si institucion, nuk mundet dhe nuk e ka të drejt në asnjë mënyrë, pas një prokurim publik të lidh kontrata me furnitorët. Nuk ka shans teorike që në këtë drejtim, pas sistemin e rregullshmërisë prokurimit publik të ndaj pllaka betoni, gypa betoni dhe shtylla elektrike betoni, por ato duhet të procedohen ashtu si duhet. Dhe këtë drejtim nuk është një thes me para që mund të nxjerrët dhe të jepet kush sa të doje. E para, e dyta, ato nuk ju kanë kthy qytetarëve, por ju kanë shit qytetarëve për çështje të votës. Dhe në këtë drejtim është arritur që të paguhet vota për subjektin politik i cili ka donu ose ka dhënë këto të mira materiale. Dhe në këtë drejtim nuk është se ka marrë çdo qytetar, por kanë marrë vetëm ata të cilët kanë vendosur që të shesin votën e tyre për alternativë për mashtrime. Dhe këtu janë mashtrimet. Sepse do t'japim shtyllat e betonit dhe do të përmirësojmë rrjetin elektronjetik në vendbanimin tuaj ose para shtëpisë tuaj. Është përmirësuar, jo. Pse tani që 5 javë nuk punohet dhe nuk hapet një grop i cili është shumë lehtë dhe shumë e thjeshtë dhe që të vendosen dhe të ngritën në këmbë shtyllat e betonit. Dhe ato duhet mbeten dhe mbulohen me dhe dhe të gjendën pas sa e sa vitesh sepse paska pas në shtylla betoni në kohën e paleolitit ose neolitit, jo. Ato duhet të vendosen në tokë. Duhet të ketë një kontratë pune, një prokurim publik me cilën nuk ka pas kohë për gjitha këto. U shumë e natyrshme, por buxheti komunës ka mund të transferohet. Zoti Mustafa, po është edhe kohë e dimnit, është kohë e ftoftë, është pikërisht për ato edhe nëse nuk ka mundësi tash sigurisht në pranverë këto do të vendosen. Sigurisht mjetet e buxhetit komunës ka mund transferohen edhe në vitin 2018, siç kanë transferuar mbi 35 milion dinar. Pse nuk janë zhvuar dha ato? Dhe ato të jepen do të kthejnë qytetarëve nëpërmjet fondit humanitar, nëpërmjet qendrës për punë sociale apo të ngjashme dhe të jepen kush sa të doje, vetëm që të blej votën nga ata, kjo është e turpshme. Prandaj unë them edhe një herë, pak është 15 qytetar që të kenë marr
alternativa për mashtrime. Ata është darë të marrin 30 dhe 32. Me këtë sistem dhe me këtë sasi të mjetëve mbi 2 milion e gjysëm euro, vetëm bugjetit komunës, e mos flasin sa vlerë kanë të inkorporuar nga fondet të tjera të zeza për cilat nuk ka informacion askush teritorin e komunës Preshevës dhe që nuk janë pakta, që mund t'jenë prafërsisht barabarta me këto. Pra ndaj them përfundimisht se Partia Demokratike Shqiptare kanë zjerë votën e qytetarit, ka marrë votën e sovranit të pastër absolutisht si pikë zalotit, të pastër dhe të besueshme, votën e vërtet sovranit me çrast jemi falënderues. Dhe në këtë drejtim Partia Demokratike Shqiptare do të qëndrojë në këmbët e saj. Ajo do të funksionojë dhe do të jetë brenda komunës Preshevë dhe ajo absolutisht, ashtu si e kemi përmend sa herë në fushat, do të jetë gardian i vërtet i shqiptarëve në territorin e komunës Preshevë, por edhe më gjerë. Me gjithat, përmendë se janë keqëpërdor 2 milion e gjysë euro duke ndarë plaka betoni. Zoti Mustafa, po të shikon ju në qeverisje, a do të kishtë një arrit të i hargjoni ato mjete në tërsi dhe cilja kishtë me qenë forma, kur ka qenë edhe një kohë shumë e shkurt? Nuk e besoj se do të kishim arrit edhe ne të bëjmë këta, që të hargjohen të gjitha, por jo shkeleshko. Të të garantoj me 100% se kësi forme shkeleshko nuk do të kishim mund të pranonim që të hargjonim. Për ndryshe, po të kishim bëtë diçka të tilë, ne do të kishim më përpara mbi kokë inspektorët e kriminalitetit ekonomik për çdo ditë, si që në kam vizitua shumë shpesh për kohën dhe mandatit që kemi funksionuar. Dhe tani nuk duken asnjë i gjallë në teritorin e komunës Preshevë. Ndërko, të njëjtën pyetje më ka shtru dhe shefi i zyres OSBE-s Meselin Bojanoc, para se të nisi zgjedhje dhe para se të ndodhin zgjedhjet, kur ishtë vendos data 24 dhjetor dhe në këtë sens këto mjetet të mbetura mbi 2 milion euro që dieshin fillimisht dhe sa të tjera kanë hyrë të trupit koordinues bashkë me buxhetin e komunës dhe Telekomit në fund që ju kam përgjigjë kështu. Edhe Bektelenka që ndërton autostradën Shqipëri dhe në Kosovë, po të ishte angazhuar në territorin e komunës Preshevë për këto 2 muaj nuk do të mund të realizonte punë mbi 2 milion euro. Megjithatë i bën çarën, i shpërndan këto që i dim ne. Sa mjetet të tjera ka i kanë shpërnda që akome nuk kemi informacion dhe që do t'i presim në kuvendin komunal raportet e gjitha shërbimeve në administratën komunale, sigurisht se do t'ketë debate shumë dzeta. Debate shumë dzeta të cilat do t'vejnë në pa dhe do t'shihet egzaksisht se qka kanë bërë dhe si kanë manipuluar dhe keqë përdorur bugjetin e komunës Preshevë ata të cilët thireshin në transparencë, ata të cilë thireshin në ekspertizëm, ata të cilë thireshin në dije, ata të cilë thireshin në qka tjetër nuk janë thirur, por këtë drejtim kanë bë një ekzekutim sharlatan, absolutisht sharlatan bugjetit komunës Preshevë. Mirë, zoti Mustafa, Komuna Preshevët do del të votoj, është vetëm si një njësi që do të votohet të në Preshevë nëmër 5. Sa e ndryshon rezultatin për subjektin e juaj? Cilët janë pritjet në këtë njësi? Unë nuk presë që ndodhë ndryshime shumë la, sepse është vetëm një vend votim, dhe të gjitha votat e këti vend votimi të shkojnë vetëm një subjekti politikë, nuk do të ryshoj një gjendje ku shëndi sa qfarë. Po me gjitha te, do të ndërtoj stabilitetin e subjekteve politike, do të angazhohen akoma më shumë subjektet politike për të marrë votën, është më rëndësi shumë madhe që të ruhen këto vote dhe këto vendet fituara, dhe këtë drejtim konsideroj se më datë 28 janar pikrisht të dielën e radhës do ndodhin zgjedhjet dhe këtu, qytetarët në mënyrë të dinjitetshme, absolutisht shumë të dinjitetshme dhe shumë vedishëm, do dalin dhe do të japin votën subjekteve politike që i adhurojnë. Pjesa sovrani që i takon sovranitetit të Partisë Demokratike Shqiptare do të përcaktohet për të votuar akoma më shumë numrin 2 dhe në këtë drejtim presim që të japin vullën e stabilitetit të subjekteve politike, sidomos Partisë Demokratike Shqiptare, votuesit e vendvotimit nr. 5. Prandaj
nga ky pozicion, nga ky moment, ftoi që gjithë qytetarët me të drejtë vote të dalin të shfrytëzojnë drejtën e tyre me pas një dyshim që të vendosin për subjektin politik që quhet Partia Demokratike Shqiptare, duke rrethuar numër 2 që të japin mbështetjen e fuqishme, sepse shumë shpejt, akoma më shpejt do të binden se është i vetmi subjekt politik i cili do të din dhe do të mund të udhëheq me komunën e Preshevës në mënyrën absolutisht më të mirë të mundshme, duke trajtuar në mënyrë të dinjitetshme, në mënyrë shumë njerëzore çdo qytetar të sajin, duke mos i mohuar, duke mos i gënjur, duke mos i mashtruar kur. Dhe në këtë drejtim konsiderojmë se votat e së dieles nga vendvotimi numër 5 në mas konsiderueshme do t'i drejtohen pa dyshim në adres të Partisë Demokratike Shqiptare. Zoti Mustafa, jemi të rezultatet që dollën pa vendvotimi numër 5, APN-ja ka marrë 6808 vota, subjekti juaj PDSH 4982, UDSH 405, 1689, PVD, LRPDSH 2682, në vërtet, PVD 2682, LRPDSH 1689. 453 ka marrën subjekti i BDL-s, lista sërbe 920 dhe PD 332. Këtu është më afër, kemi në këtë listë, në këtë përbërje, lista sërbe që është afër hyrjes, në këtë ekzistojnë mundësia që të fitoj vota dhe të hyj kujt do të hyrja e listës sërbe nëse arrinë të hyj në kuvend, kush dëmtohet në këtë rast, kur e dim se APN ka 16 mandate, PDSH ka 11, LRPDSH 4, PVD 6 dhe BDL e ka një mandat. Është një sistemi ndarjes mandateve partive politike ose listave që janë pjesëmarrëse në garë si pas formulës Donti, duke ndërtuar hersa të një pas njëshëm nga 1-38 të votave gjithbashme të lëshme të fituar për subjektin politik, dhe në këtë drejtim hyrja e listës serbe apo mos hyrja varet nga numri votuesve që do të dalin në vendvotimin numër 5. Sa më shumë votues të dalin dhe nëse të gjithë shfrytëzojnë të drejtën e votës tyre dhe nëse të gjithë ruajnë votën e tyre për subjektin politik për cilin janë përcaktuar edhe më 24 dhjetor, por tani dhe që detyrimisht konfirmojnë akoma më shumë votën aty, unë nuk e presë se mund kaloj lista serbe. Po me gjitha te dhe nëse lista serbe mund kaloj në këtë situat, atëherë duke marë hersët më të vegjil të mundshme, një mandat këshiltari do të humbë alternativa dhe një mandat grupi qytetarë. Pra ndaj Partia Demokratike Shqiptare dhe Partia për Veprim Demokratik nuk do të preket, aq më parë Bashkimi Demokratik i Luginës që ka të arritur dhe ka të betonuar një mandat, shumë afër është edhe Unioni Demokratik Shqiptar, dhe po pra data me një numër konsiderueshëm të votave, jo më shumë se 30-50 mund kaloj gjithashtu, dhe këtë drejtim do të jetë shumë interesante, me një siguri të madhe do të jetë shumë interesante mbyllja vendvotimit numër 5, uroj që të mbyllet në mënyrë më dinjitetshme, më njerëzore, me qytetërimin më të lartë evropian të kryhet pa asnjë ekses, pa asnjë problem, sepse e drejtë çdo votuesi është të dalë te kutia e votimit dhe të votojë sipas vendimit të tij që ka marrë në shtëpi, sipas vendimit të tij që ka marrë në parti, sipas vendimit të tij që ka marrë në shpirtin e tij, duke mos interferuar askush nga jashtë gjatë rrugës, gjatë ardhjes në vend votim dhe në pranë kutisë votimit, por ai do të jetë absolutisht i lirë. Prandaj lutem edhe qytetarët, aktivistët e gjitha subjekteve politike që të qenë shumë dinjitetshëm, shumë të urtë, shumë të qetë, sepse ka pas kohë gjerë të dielën dhe ka akoma kohë të lobohet, të kërkohet vota, themë është ndaluar përfundimisht të blihet vota, me që akoma më shumë po vazhdon edhe këtyre ditëve që ky proces të ndodh dhe në këtë drejtim të votojnë dhe sigurisht se nuk do të ketë një ndryshim shumë të madh, por
mund të jetë shumë interesante. Mund të jetë shumë interesante për shumë çështje. A keni fillu bisedat të ratë koalicioneve të mundshme? A keni pas ofertë gjatë kësaj periudhe 5 javore, pasi veç pushifët pak a shumë rezultati, ku janë numrat? Kemi për momentin numrat që kanë dalë është një rezultat 16-4 PVD-APN dhe LRPDSH, që është një shumicë prej 20 këshilltarëve. Në anën tjetër e kemi një kombinim tjetër rreth PVD, PDSH dhe BDL. Prandaj është shumë interesante se është një rezultat 28-18. Se mund të ndryshoj gjendja të dielën, prandaj nuk kanë qenë oferta serioze të asnjë subjektit politik me tjetrin në lidhje me ndërtimin e partneriteteve të koalicionit. Një që është publikuar dhe është marrë vesh se kam pasur letra shkërmbimi alternativa me grupin qytetar. Ato kanë qenë më shumë letra dashurie se sa sinceritetit në ndarjes pushtetit ose diçka që është vizionare dhe në interes komunës Preshevës. Mo me gjitha te këto letra këmbimi dashurie i kanë shprejë njëre tjetërës për arsyen e zhvillimit fushatës duke u mbështet shpind për shpind e njëri me tjetrin dhe duke u vu kundër të gjithve të tjerve. Për Partinë Demokratike Shqiptare nuk është e shet dhe ky informacion se i kemi nisur një shkres shumë shkurt të shkruar Partisë për Veprim Demokratik, një lloj edhe grupi qytetar, se jemi të interesuar për një partneritet koalicioni me këto dy subjekte politike për arsyen se bëjnë 22 këshilltarë në bas rezultateve të fituara, të them të 24 dhjetorit, sikur se të mos ishin zhvilluar në vendvotimin nëmër 5 zgjedhjet tani të dielën që po e presim, do të ishte një partneritet koalicioni prej 22 këshilltarëve në krahasim me partneritetin që po pretendohet bëhen ndërmjet alternativës për mashtrime dhe grupi qytetarëve. Dhe në këtë drejtim, Partia Demokratike Shqiptare është shumë e përgatitur, edhe psikikisht, edhe moralisht, edhe politikisht sidomos, që të bëjë edhe opozitën, vazhdoj akome me opozitë, me pas një dyshim se do të bëjë dhe do të luaj rolin e saj përfundimisht djerë në fund në hisën që i takon të funksionimit politik në kuvendin komunal të komunës Preshev dhe do të ngrizë zërin absolutisht në nivelin e meritor në momentet saktuara dhe do të veproj dhe në këtë fush pas 28 janarit pas të dielës do të jetë më e sinqert, më e kjartë situata dhe prandaj uroj që të dielën të përmbyllet kjo disea dhe zgjedhjeve parakoshme në komunën e Preshevës që ndodhen. Dhe në këtë drejtim, ne jemi shumë gatshëm që në këtë drejtim të ecim në staza shumë sigurta, sepse do të kemi shumë shpejt zgjedhje tjera. Do të kemi shumë shpejt. Nëse niset një partneritet koalicioni që po përflitet, ndërmjet këtyre dyve që bëjnë vetëm 20-shin, është ecet në për 8 shpatës. Dhe pa dyshim se një rëshqitje do t'i ndodhë, kujdo qovë dhe do të dëmtohet, do të lëndohet shumë keqë. Por këtë do të pësoj mas konsiderushmi qytetari, por me gjitha te ne kemi bë punën tonë, përfundimisht duke i njoftu qytetarët për gjitha këto bëme dhe të këqia që mund t'i ofroj ky pushteti cili ishte vetëm për 9 muaj dhe pushtete politike cilat bëhen për çështje inatësh dhe urrejqesh nuk janë të prirura të funksionojnë, por ato gjithmonë janë të prirura që të rënohen. Si që rënua pushteti i ndërtuar ndërmjet alternativës dhe PVD-s në majin e vitit 2016, pastaj partneriteti tjetër i koalicionit që ishte ndërmjet PVD-s dhe grupi qytetar, dhe gjithashtu nuk shkoi njëri 9 muaj, tjetri 6 muaj, por edhe ky me pas një dyshim se është i prirur që të përmbyset shumë shpejt. Po me gjithatë, leti bëjnë inatet të tyra, leta qojnë edhe një inatet dhe në të drejtim, leta shuajnë urrejtje në shpirtin e tyra dhe inatet pas shuare e saj, pa dyshim se do të krijojnë kushte për një lulzim më të mirë të pushtetit vendor në komunën e Preshevës. Përmendët keni nis një letër edhe PVD-s edhe grupit qytetar. Keni marrë feedback nga të dy palët apo nuk se ishte shumë interesante sepse
Për momentin, grupi qytetar është i orientuar në adresën që ka marrë dhe me këtë është pa dhe letra dashurie që i ka shkruar njëra tjetrës dhe në këtë drejtim nuk do të prekim në këtë situatë, po megjithatë ne jemi transparent përfundimisht, ne e kemi kalu dhe çështjen e inatit, ne e kemi kalu dhe çështjen e xhelozisë, ne pas 24 dhjetorit gjithë ato i kemi lënë pas duke shikuar përpara dhe në këtë drejtim do të shikojmë akoma më shumë përpara dhe sigurisht se do të di se si të cilët dhe si të bëj Partia Demokratike Shqiptare, sepse gjithmonë më parapëlqen një fjalë e politikanëve amerikanë, madje dhe bursthetasëve që thonë look forward, shiko përpara. Dhe ne kemi shiku përpara. Ata të cilët nuk janë gatshëm të shikojnë përpara, le të vend numrojnë akoma. Mirë, zotë Mustafa, ku jemi dita djel, a mendoni se do të sjellë befasira? Sigurisht se mund ndodhin befasira, sepse aritmetika është aritmetik dhe numrat janë numra, është krejt një sistem probabiliteti i rastit që mund ndodhë të orientohen votat caktuar a një numri i caktuar i votave në një subjekt politik, numri tjetër atje mund sjellë situatën që të sjellë në sfid politikat dhe listat fituese, mund të sjellë në sfida shumë serioze dhe këtë drejtim kujtoj se gjitha këto sfida do të dim t'i kalojmë. A më presni që do t'jetë edhe një rezultat që mos do t'ket shumis në asë një onë? Po, mund do dhe kjo, po me gjitha te unë nuk do t'a kisha vlerësu se kemi një anë e betonuar në njërën anë dhe anë tjetër akoma më shumë e betonuar. Gjithmonë këto janë relative dhe në këtë drejtim mund bëhen lëvizje edhe përcaktime, sepse përfundimisht asë një partneritet koalicioni i propozuar gjertani nuk është i betonuar. Dhe po dhe me qenit betonuar, pak ishte i betonuar, me qindra kamioneta beton ishin vendosër dhe armatur në partneritetin e koalicionit të ndërmjet APN-s dhe PVD-s që trumbetohen, ishte një subjekt politik i ri me të ri që do të marrin përvojat nga të vjetrit si që është rizalimi, roftaj dhe në këtë drejtim nuk ishin pak prioritet, sepse kemi një strateg që si dim me qenë rizalimi përsa kohë 26 vite ka funksionu dhe pas 9 muajve të bëhet më i keqi i botës. Se ishë përmbys dhe ishë beton falso me baltë indërtuar. Pra ndaj ky asë me baltë nuk është i thënë. Dhe këtë drejtim mund dodhin mrekulira, mas tem mrekulira të zotit, pushe disa qëfar, po me gjitha te dhe ndryshime, sepse këto bloqet të ndërtuara janë pasoj e zhvillimeve të fushatës dhe pamundësisi ka përcimit i natëve dhe gjeluzive. Për gjitha te, këto i ka kaluar Partia Demokratike Shqiptare dhe për këtë jam i lumtur vetë dhe vetë antarësia për kësish kryesia Partia Demokratike Shqiptare. Përmendët që Partia Demokratike Shqiptare i ka kaluar ato i natë me gjitha subjektet politike, pikrisht edhe ato ndarit që i ka pasë mërënda për mërënda. Për dëshë, a ka mëndu që pas këtyre zjedhe, vase në rezultatit të dëtër, që ndoshta do të ketë edhe ofert, apo do t'i propozoj ofert edhe alternativës për ndryshim për një koalicion, një qeverisje të ardhshme? Akoma nuk kam baru data 28. Me gjithat rezultati pak a shumë po shifët, është një dy subjekte politike që kanë më shumë kshilëtarë në kuvend dhe do tjetë edhe ndoshta edhe më stabil një koalicion i mundshëm. Një përgjigje retorike që përsëritet në politikë do e them, në politikë mos thuaj kur se nuk bëhet kur. Mirë, atëre, me gjithat në këto zgjedhje që ndodhen me 24 dhjetor, me gjithat kishte edhe televizioni Aldi kishte përpjekje për të realizuar një debat me liderët, por gatishmëria mungoj nga gjitha subjektet politike. Pas këtyre zgjedhjeve, a do të ketë gatishmëri kryetarët, liderët e partive politike të vinë në studio dhe për të debatuar dhe për të argumentuar për gjitha ato që kanë ndodhur? Ka gatishmëri nga ju të përballni edhe me zotin Arifi, edhe me zotin, me gjitha subjektet politike? Përderisa
Për lider të caktuar ka nevoj akoma leksionet të demokracisë dhe të mirësjeljes, pa dyshim se nuk ka ndërtuara kushtet mjaftushme. Atëre, Zoti Mustafa, çfarë do thoni për fund? Jemi në fund të emisioni, nëse ka mbet diçka për të shtuar, mund të ashtoni. Duke qenë se jemi akoma në pjesën e fushatës parazgjedhore dhe nga ora 24 do të jetë heshtje, lutem gjithë qytetarët e vend votimit numër 5 në qytetin Preshev që në mënyrë dinjitetshme dhe një herë me vendosmëri më të madhe të dalin dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. Në vend votimi numër 5 në objektin e komunës Preshev t'i ofrojnë kutijave të votimit me bashk me të afërmit e tyre, me familjarët, me më dashurit e tyre dhe të japin verdiktin e tyre. Dhe këtë drejtim absolutisht duke qenë në krye Partisë Demokratike Shqiptare do të kërkoja që të votojnë për Partinë Demokratike Shqiptare, të rrethojnë numër 2 për Preshevën Shqiptare, për të cilën kemi folur jo më pak si një muaj të plot në gjitha mediumet e mundshme duke brohuritur mbase zëri jonë është dëgjuar edhe sa në qiell. Po megjithatë, duke pasur parasysh se për këto 5 javë kam pushuar dhe tani kam pasur kohë akoma më shumë që të meditojnë në lidhje me sjelljen politike të subjekteve politike, menaxhimin e komunës dhe gjitha këto, unë konsideroj se do të jenë shumë të vetëdijshëm për të vendosur shumë lehtë që të votojnë Partinë Demokratike Shqiptare dhe këtë drejtim të dëshmojnë edhe një herë qytetërimin e tyre pro-europian, pro-atlantik, duke shikuar gjithmonë drejt synimeve euroatlantike e jo në drejtim të kundër të euroazisë. Zotë Mustafa, do t'i pranoni rezultatet që do dali ditën e diellë? Pa dyshim se po, pa dyshim se po. A do t'i bojkotoni kuvendin, si që ka ndodhë më herët, apo do t'jeni pjesë e kuvendin? Ato jo procese në pritje dhe në këtë drejtim në politikë merren vendimet në momentet e caktuara kohore, kur është arsyeshme që të vendoset një masë moratoriume apo të ngjajshme, por megjithatë veprimi politik nuk është se bëhet vetëm në një lokacion, vetëm në një vend, vetëm në kuvend. Prandaj, shumë kushi ka gjykuar keq se mos pjesëmarrja dhe moratoriumi për një kohë caktuar që kishin Partia Demokratike Shqiptare do t'i sjelldëm, jo. Partia Demokratike Shqiptare është e kalitur dhe do të kalitet akoma më shumë dhe këtë drejtim tregoj se kush është Partia Demokratike Shqiptare në zgjedhjet e 24 dhjetorit dhe ruajti me një devotshmëri shumë të madhe votat e saja edhe të vitit 2016 dhe tani jemi pa dyshim të angazhuar dhe do të aktivizohemi që këtë numër të dyfishojme pas një dyshim për zgjedhjet e radhës kurdo që të ndodhin ato. Atëherë, Zotë Mustafa, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, ne biseduam me Zotin Mustafa për rreth organizimit zgjedhje, zgjedhje që do të mbahen ditën e diellë në njësi numër 5 të në Preshev. Atëherë, mos harroni, qëndroni pranë televizionit Aldi, sigurisht televizioni Aldi edhe gjatë ditës diellë do t'i përcjellë në vëmendje ngjarjet dhe zgjedhjet që do të zhvillohen në atë njësi. Mos harroni, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.